אליף בצד שהיא פחת דלדה רוזה סינשין סונדון טוב זו אין חיים פחות כפלה ממנון הוואו אליף בצד שהיא פחת דלדה סלאם עליכם ורחמת אללה וברכתו. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد صلى الله عليه وصحبه أجمعين حمد فالندرهم الله نمادرشم إتيلي أشتنيا ذا أشت إي باشوش ذا شوهم صلوات بي پيغمبرين تون عليه السلام فاميلين تي شوكت تي ذا مبي تجيث آتا تتسلت إي باسوين آتا متميرا ديرين ديتن إجوكيمت. Me lejtë zotit do të fillojmë me një cikël të ri të emisioneve që ka të bëjmë me mësimin e shkronjave të Koranit të ndershëm. Sot bota numron bi 6 miliard njerëz, por prej të gjithë atyre janë parafërsisht 1 miliard e gjysmë musliman. Dhe prej gjithë atyre 1 miliard e gjysmë muslimanve, jo të gjithë falin namaz. Dhe prej gjithë atyre namazlive, jo të gjithë din të lexojnë Koran. Prandaj, atyre të cilve Allah i madhërishëm jam mundësën me e ledzu Kur'anin e ndershëm ashtu si që ka zbritur, është një shenjë se Allahu i madhë atë person e dënë. Prandaj edhe ju të cilët në përcilni në ekranet tuaja, keni mundësi që ta mësoni fjallën e Allahu të madhërishëm prej shtëpijave tuaja. E tëra që farë ju duhet është ta merni një fletore dhe një kimik dhe të na përcilni neve se që farë do të veprojmë këtu në klasën tonë, me nëzënsi tonë dhe të praktikoni të shtëpi tuaja dhe me lehet zotit kur përfundon cikli i këti emisioni, atëherë me lehet zotit edhe ju do të mësoni Kur'anin e ndershëm prej shtëpijave tuaja. Alfabeti i gjuhës arabe i ka 28 shkronja. Të gjitha prej tyre janë bashktingëllore, çka do me thonë se në gjuhën arabe, zanore si në gjuhën shqipe, nuk ka. Nuk ka A, nuk ka E, nuk ka E, nuk ka I, nuk ka O, nuk ka Y. Përveç që nuk ka zanore si në gjuhën shqipe, në gjuhën arabe nuk ekzistojnë edhe disa shkronja prej bashktingëllorëve të cilat i kemi në gjuhën shqipe. Gjuhë arabe pra nuk ka shkronjën C, shkronjën Q, shkronjën G, shkronjën L, shkronjën Ñ, shkronjën P, shkronjën Q, shkronjën V, shkronjën Z dhe shkronjën Zh. Ndërsa shkronja L në gjuhën arabe përmendet vetëm tek emri i madhruar i Allahut Gjellëshanuhu. Ndërsa shkronja V përdoret apo lexohet sikur se shkronja W në gjuhën angleze. Karakteristik e këtij alfabeti është se leximi dhe shkrimi i tyre fillon nga ana e djathtë në të majtë. Pasi të gjitha shkronjat janë bashktingëllore dhe nuk ka zanore në gjuhën arabe, për të lexuar fjalët përdorim tri shenja si zanore. E ato janë, siç do t'i shohim në vazhdim. Fetha. Fetha është një viz e pjerët e cila vije sipër shkronjës. Po e zëmë se kjo është shkronja dhe kjo viza e pjerët sipër shkronjës është fetha, e cila lexohet e. Ose në disa raste a. E dyta është kesra. Që është një vizë e pjerë, por për fund i shkronjës. Në më thonë, e ndryshme prej fethas dhe lexohet i. Dhe treta është damne. Që është një me qujtë sikur në formë të presjes e cila vendoset si për shkronjave dhe lexohet u. Jemi të kjartë? Fetha, kesra, dëmme. E, i, u. Por, do ditër se gjitha prej këtyre duhet lexuar detyrimisht shkurt.
Jag med bara E, I, U, por, E, I, U. Vazhdojmë tutje. Karakteristik e alfabetit arab është se ai edhe shkruhet edhe lexohet nga ana e djathtë. Do të thonë dallon prej alfabetit gjuhës shqipe apo gjuhëve të tjera të cilët shkruhen me alfabetin latin, nga e djatha në të majtë. Në alfabetin arab nuk ka shkronja sikur në gjuhën shqipe A e madhe shtypit, A e vogël e shtypit, A e madhe dorës, A e vogël e dorës, A e madhe shkrimit. Do të thonë, kësi karakteristika nuk ka alfabeti gjuhës arabe, mirë po ka një karakteristik tjetër, faktikisht ka katër forma se si ndodhet ajo në fjali. Forma e parë është kur është e vetme. E dyta, e fillimit. E treta, e mesit. Dhe e katërta, e fundit. Çfarë do të thotë? Në disa raste, shkronja ka mundësi të jetë e vetme, që nuk lidhet me askën, as nga ana e djathtë, as nga ana e majtë. E dyta, shkronja ndodhet në fillim të fjalës dhe nuk mund të lidhet me asgjë, se s'ka përpara asgjë për të lidhur, dhe vazhdon leximi i saj dhe lidhja e saj me shkronja të cilat pasojnë nga ana e majtë e shkronjës këndej. E mesit tregon se shkronja ndodhet në mes të fjalës, e cila lidhet edhe nga ana e djathtë edhe nga ana e majtë. Ndërsa e fundit, kur shkronja është në fund të fjalës, leximi përfundon me të. Kësisoj këtu përfundon, dhe me thonë, edhe shkrimi edhe leximi i saj. Kemi të qartë? E bëjmë një përsëritje të shkurt? Sa shkronja ka alfabeti arab? Kush e din të më thotë? Lisi? Alfabeti arab ka 28 shkronja. Shumë bukur. Pasi që në alfabetin arab nuk ka zanore, si ka mundësi me u lexu fjala, si ka mundësi me u kuptu se çfarë po dëshiron të thuash? Ato lexohen sipas tri shenjave: fetha, kesra dhe dame. Mirë. Si lexohet fetha, si lexohet kesra, si lexohet dame? Fetha në gjuhën shqipe lexohet e dhe në disa raste a, kesra lexohet i dhe dame u. Do të mos gjatë apo do të jetë shkurt? Ato do të jenë detyrimisht, domethënë, të shkurtë. A ka shkronja të shtypit, dorës, të mëdha, të vogla? Ska, kështu, ska, ashtu, si le të zotë? Ka vetëm në paraqitje në katër forma, e vetme, e fillimit, e mesme dhe të fundit. Qëfar për bjene? Në më thonë, varët se shkronja ku ndodhët, pozita e saj. Në disa raste, është? E vetme. Në disa raste, nga aty fillan leximi, dhe në disa raste, shkronja është? E mesme. Ndërsa? E fundit. Në disa raste shkronja ndodhet e fundit sepse aty përfundon së shkruari apo aty përfundojmë leximin. Shumë bukur. Fillojmë me shkronjën e parë që në alfabetin arab është elifi. Shkronja e parë alfabetit arab është elif. Në disa raste mund na më thonë edhe on. Mirë, po emri i saj i plot është elif. Përmendëm se shkronjat i kanë katër pozita. E vetme, e fillimit, e mesit dhe e fundit. Elifi është një shkronjë e cila realizimi shqiptimit të saj bëhet nga fundi, pjesa më e poshtme e fytit. Duke mos e shtrënguar fytin nga asnjëra anë, totalisht gryken e fytit e lënë të lirë. Tash e shohim se si realizohet. Ndërsa po e përmendim se si shkruhet ai. Elifi i vetëm është një vijë e pjerrët nga lart te poshtë. Gjithashtu edhe elifi i fillimit është i njëjtë. Për dallim prej kësaj, elifi i mesit dhe i fundit nuk shkruhet nga lart të poshtë, por nga poshtë tek lart kështu. E vetme
e fillimit, e mesit, e fundit. Kjo është domethënë forma se si elifi shkruhet. Vazdojmë tutje. Deri më këtu e pam se si shkruhet elifi. Ndërsa në realitet nuk e pam se si lexohet ai. Nëse na vije i pavokalizuar, si ta lexojmë atë? Në vazhdim do e shohim elifi me fetha. Elifi me fetha kur është i vetëm dhe i fillimit, thamë shkruhet nga lart te poshtë kësisoje. Ndërsa i mesit dhe i fundit shkruhet nga poshtë te lart. Që lexohet e. Gjithherë shkurt. Sikurse fjala eja në gjuhën shqipe, shkronja e as gjatët në fillim? Më thonë e. Elifi me kesra. Viza poshtë. Lexohet i. Sikurse në gjuhën shqipe shkronja i në fjallën ik. A thu ik? Jo, ik. Në më thonë i shkurt. Ndërsa elifi me dhamme lexohet u shkurt, sikurse tingulli u në fjallën un në gjuhën shqipe. A lexon un, po un, do të thon shkurt. Kësisoj e shkurt, i shkurt, u shkurt. A është e qartë kjo çfarë folëm në lidhje me elifin? Po. Në rregull. Jemi të gatshëm me fillu me lexu elifin se si lexohet në format e tina? Po. Po. Hajde Amar, të lutem, fillo. E i. E i. Bukur shumë. Minire me reshtin e dytë të lutëm. I e. Shumë bukur. Hajde gzim. U e u. Shumë bukur. Dere me tash e pomë se si lexon nga dy elifa. Ndërsa tash e tutje do t'i shofim se si lexon nga tre. Je i gatshëm, Lis, të fillosh? U e i. Minira, edhe vazhdojmë. E u e i. Shumë bukur. Gzim, reshtin e fundit të lutëm. U e u. Bukur shumë. Na kam bet edhe një gjë me thënë për fund. Elifi asnjëherë nuk lidhet nga ana e majt e ti. Ashtu si që pomë, në formën e ti të vetme dhe të filimit, të mesit dhe të fundit, dhe më thonë, asë njëherë nuk lidhej nga kjo anë. Por se, elifi lidhet vetëm atëherë kur kërkohet të lidhet nga ana e djathët e ti. Për arsye se, nëse do të lidhej edhe nga ana e majt e ti, do të bëhet shkronja L, të cilën do të mësojmë më vonë. Më bënë mendë. Dhe më thonë, asë njëherë nuk lidhët nga ana e majtë e ti. Nga tër ajo e cila u përmend në lidhje me elifin, prej jush kërkohet të mbani mend tri pika në vazhdim, të cilat ishin çështjet më kryesore në lidhje me elifin. Se vendi i artikulimit apo i shqiptimit të elifit është pjesa e poshtme e fytit. Dhe më thonë, këtu shqiptohet elifi. Dhe gjatë realizimit të shqiptimit të kësaj shkronje, tër grykën, tër hapsirën e grykës së fytit e lajmë të lirë, duke mos e shtrëngu në asnjë formë e, i, u. E kemi të qartë këtë? Po. Çështja tjetër, duhet të kuptojmë se elifi
shkruhet nga lart tek poshtë, kur është i vetëm dhe i fillimit, ndërsa kur është i mesit dhe i fundit, shkruhet nga poshtë tek lart. Dhe krejt në fund, në lidhje me Elifin, du të mbaj mend se Elifi, ashtu si që potencum, edhe më herët, nuk pranën të lidhët nga ana e majt e ti, për arsye se thamë, tjetërsohet, ma nuk mbetet Elif, por bëtë shkronjë L. Të ndëruar, shikues kjo ishte e tëra në lidhje me shkronjën e por, shkronjën Elifit, dërsa, ne me lejët Zotit do të përmendim në emisione tjera edhe shkronjët e tjera, ju lejmë në amanet të Allahot madhërishëm, ju porosisim që të na përcilni gjdo emision dhe ju lusim që të jeni të vëmendshëm në atët të cilin e përmendim këtu në mënyrë që kur përfundon cikli i këtyre emisioneve me mësu shkronjat e Kur'anit të ndershëm që të shihni edhe ju bereqetin prej shtëpijave të juaja. Elusim Allah në madrishëm që Allah të jep të mira juve andaj këndaj neve dhe gjithë muslimanve an e kënd. Esselamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh.